Të mërkurën me fillim në ora 20 në arenën Todor Proeski në Shkup do të zhvillohet edicioni 32 me radhë Kupa e Maqedonisë së Veriut në futboll mes ekipit të Vardarit dhe Struga Trimlum. Për ekipin e Vardarit është kjo finalja e 7, ku ka të fituara 5 trofe, ndërsa për Struga Trimlum është finalja e 2. Për shkak të kësaj, motivimi është në nivelin më të lartë. Trajneri Goce Sedloski beson se skuadra e tij përfundimisht do të arrijë fitoren, megjithse e respekton kundërshtarin në maksimum. Në prag të kësaj sfide, përfaqësuesit e dy skuadrave sot mbajtën preskonferencë ku para gazetarëve opinione dhan trajneri Goce Seldovski dhe kapiteni i ekipit në njërin anë, ndërsa nga ana tjetër ishte trajneri Ilço Gjorgjioski dhe kapiteni Bunjamin Shabani. Trajneri i Vardarit, Goce Seldovski, tha se përparësia e tyre është se luajnë në terrenin vendas dhe para tifozëve të tyre. Jemi gati të japim maksimumin ton në finale. E dim që kemi një rival të vështirë përpara, i cili është kampioni i Maqedonisë vitin e kaluar. Jemi të përqendruar vetëm te vetja. Vardari e ka pritur këtë finale për kaq shumë kohë, kështu që do të japim maksimumin ton në këtë fushë të mirë dhe me ndihmën e publikut për të arritur qëllimin ton këtë gjysmë sezoni. Duam të vazhdojmë me rezultatet e mira të muajve të fundit dhe të fitojmë kupën, megjithse jemi të vetëdijshëm se nuk do të jetë e lehtë nëse lojtarët luajnë si në 6 muajt e mëparshëm. Shpresoj që trofeu të vinë në sirtaret tona. E dim se ku ishte Vardari në gjysmën e parë të sezonit, por me punë të palodhur arritëm në vendin e 5, tha Sedloski. Kapiteni Vardarit, Goran Zakaric, gjithashtu tha se me optimizëm e presin ndeshjen e nesërme finale. Është një nder dhe kënaqësi të jem këtu si kapiteni Vardarit. Do të pajtohesha me trajnerin Sedloski. Kanë kaluar 18 vjet dhe kemi një shans të shkëlqyer për ta rikthyer trofeun në vitrinën e klubit. Mendoj se me ndihmën e tifozëve tan do të arrijmë një sukses të tillë. Shpresoj të shijojmë këtë ndeshje. Kemi luajtur shumë ndeshje me Strugën. Kam qenë këtu që nga dita e parë e sezonit, patëm një periudhë të vështirë dhe sigurisht që pati shumë ndryshime. Nga ana tjetër, edhe në ekipin e Struga Trimlum kanë llogaritë e tyre dhe gjithashtu shprehen optimist se trofeu do të udhëton në Strugë. Sipas mendimit tim, Vardari është favorit në ndeshjen e nesërme. E vlerësoj shumë këtë klub. Si lojtar dhe trajner kanë fituar tituj. Është klubi im. Megjithatë dua patjetër ta fitoj këtë finale. Vardari do të luajë para tifozëve të vet, por ne jemi të gatshëm të përgjigjemi çdo sfide. Do të hyjmë në ndeshje që nga minuta e parë për ta fituar, pa asnjë llogaritje. Vardari është analizuar. Ata kanë ndërtuar një ekip konkurrues dhe një seri fitoresh, kështu që kanë respektin maksimal nga ne. Ne e dim çfarë duam dhe si duhet të arrijmë qëllimin ton. Të gjithë duan një finale të kupës para fillimit të sezonit. Kjo është një ndeshje që është pritur gjatë gjithë sezonit, theksoi Gjorgjevski. Kapiteni i Struga Trimlum, Bunjamin Shabani, theksoi se kjo ndeshje është tejet e rëndësishme për ekipin e tij, përkundër faktit se Vardari do të ketë përkrahjen e publikut. Jemi të përgatitur maksimalisht për këtë trofe. Gjithë lojtarët bashkarisht do bëjmë maksimumin dhe mendoj që nesër po të bëjmë maksimumin dhe fitojmë këtë trofe. Kemi në ekip gjithë lojtarët me përvojë dhe për ne kjo finale është kënaqësi të luash, domethënë, dhe mendoj që jemi maksimalisht përgatitur në gjitha aspektet që të bëjmë një ndeshje të mirë. Ndeshja finale e Kupës së Maqedonisë së Veriut mes Vardarit dhe Struga Trimlum luhet nesër me fillim në ora 20 në arenën Todor Proeski në Shkup, ndërsa drejtësi do të ndajë arbitri shkupian Igor Stojčevski, ndërsa në dhomën e Varit do të jenë dy arbitra nga Serbia, Novak Simović nga Novi Sadi dhe Uroš Stojković nga Beogradi.